Hej shqipja ku jena këtu me video 3 këtë radhë jena me Fortnite. Epsa Fortnite i ka vdek. Shpendi unë rinxolla. I shkoj menja për me mbon një parkour. Diçka që unë e lash se më hupi motivimi diçka. Edhe nuk s'ja vlet e mo. Fortnite i ka shumë pak gjona. Ka shumë kofizu me këtë modin e kreativ. Që nuk mune me bo qatë du vet. Edhe unë spata mo nerva mu mor ma ta. Edhe Shpendi më tha që do me t'kry një mapë. Më tha diçka me stin. Një map t'il, kjo ishte ideja ime që e bona për mapin e gafit. Ama më ndështoj, jo më që s'muna me përfundu, më ndështoj se i bona stinat e bona mapin, për levelet më sërnej, çdo gjë që provosha me bon, dilte si glitch në Fortnite edhe ndështoj. Kështu që Shpendi e ka kry. Në më thonë, diçka që unë e ndështova kjo e kryu, që për momentin bon ty kreator më të mirë shqiptar. Pra, shkojmë të mapi edhe të shohim çfarë leshin ka boku. Edhe po, mos harroni me apo subscribe, shpejtë në linkun e keni në description. Ej, what the fuck, s'kam pikek, se ka shtu këtë gjë në Fortnite? GG, man full, bro, vëlla, disa palidhje më duk kërë këma shtatë pikek si në të ecë rrugë, bro. Man full, bravo. Që ta një tonë pëqy, edhe shumë bukur. Oh, nice, nice, nice. Tani që kam me kompjuterin e rrim, të lumi grafika hajo, të duk shumë bukur. Nice, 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 nice. Shumë bukur, shumë bukur. GG. What? Në zipë se në njësaj porë, what the fuck, dhëtë me lëfë femë në porë atë ishë njësaj. E, po më shmëra impulsë, si mora ato impulsë, që a ishë në atë. A duhen? Ta vetë qërë njerë pak, vetë qërë, jojojo, vetë qërë pak mobë. E, parkur këta aje, what the fuck. Nice! Të qyrën përso kime e kry, man. Unë e s'me marrëshë që vishë për të qyrë ty përso e kry. Vesh dije se t'vyjmë kontrolere, se s'kime mujt me kry me të zatë unë. Mirë pase, për të probleme kontrolere, që qa shumë është ti. Okej, është të duk shumë i bukur. Për momentin, si thash, je kreatoj me shqiptar, dhe tani po je. Sti, shkima po të më duk maj fërë që këtë papat që kam bo. Okej, prej, tët. Andesa, në ta nevoj pak, s'ki nevoj me jap shumë, se është shumë. E shofë që me zërë, vesh pak për e shtypi, vesh sa me pas fuqi për me hypë. Në ekstrem pak, a? Ua vla, po, shisha, what the fuck, si parkur këta hajo të mu duk. A ma pas e për shtatë shumë fort, se fix map për mu, diçka që ka lidhje me këta anë, që këta hajo e preferume. Nice, nice, po më përqesh shumë, bravo të qofë. E me të tanë. A i që si apo subscribe shpendit është gay, ta dini. Epse kjo vet gay është, po. Mo se Hec mirë. Ta një kuptoj pëse t'ka morat shumë ko për t'a bëhë. Bravo, qo. Se kosh. Halal, kret ko. Po hec a vla, oj valit muti. Hec. Oja vla, ke. Nuk ka kretar muti e. Qa o kjo vla, nuk hec. Qo fillim e më t'a bërë për me testatur. Zë shumë t'u mujt dhët me. Na që t'a kryon, jes, nejse. A besa unë e kryshë shumë let. Ku me di që e këm provu zi. A mune pa motor. I ma japo pa. I këse një me ku marru me ta cek, pa motor zbë me hec. Fuck, shumë e fështirë, dha. O, hypa! What the fuck? At, mëse bo mut, mëse bo mut, mëse bo mut, ta një psharratë, mëse bo! Zboka, dha, what the fuck, provejnë shku nalë zbret posht. Po, hi. Ta provojmë shumë normal. Po si e kryti o mut? Shumë e fështirë. Që ma, që level parë? Që level parë? Që level parë? A s'ke pun tjetër o? Qere. Prit vim as teje. Në ekstrem nga dojnë. He pash, GG. He, pse gjaldi? Dice. Nuk, u glitch. Glitch i por, je. Okej, kujdes, kujdes. Në ekstrem nga dolli, shumë bre preke shumë pak. Pa hik, ka vla hek, hek. E përvo shumë e, gjithë mund është e përvo në komë, se... A më mani shko fort me krymë më tëtë, kishe më. A më di që është e krymë, kështu e din në është... Mund është me krymë. 2 hours later. A vërëm i desatur se më... Se të lidat një gjestik. E din mënoj, di isha që kime morë metre në veti me këshur shtë ketë me cej pa e këm bu mira kec. Ja, s'kam qa me morë se tje pas e bu ma mirë se sa i bëjon. Oh fuck, e myta vetën të nejtë si budon. E mora! Gigi, pretë më atë, kën e morës, edhe në se me një... Ej, o mut! Tat! Tat!
Vetëm ata. Ngam. Present mush, po po, ata di shapo. Prej double win. E dysh të përtenat, çu më thon? Dysh gjikit. Provo tash. Jepi but. E kryte. Hajde. Perfecto. Sa një medalje. Drepa motorin push, drepa motorin push. What? Është drepa motorin push, tek çira po të prishet motorri. Po do të më zbrita da, jo, do të më zbrita da vetëm motorin, po hodha veç motorin nuk po. A ne pritem çata më shumë. Po, po. Okej. Okej, po pritem, ku je? Ktu jam. Je shute vera? Jo, jam hala këtu, te funi. I po përmi mo, Lali. Oh! E kalova, jam te vera. Nuk e disha sa tavat. Po këtu jam këtu, o sa bukre pas e bëm mut. Verena? Aha. Ok, okay Rushi, what the fuck që s'kini ke more, pse këtë pikek në që urej më shumë, gjithve në fashion show ju tham hekin atë sinë, atë pikek që pati. Pse më ka qitë me pikeksin, pse më ka qitë me pikeksin, what? Hajde. Më ka qitë me pikeksin, s'ka posë nevoj më qitë. A po, për vërte. Hajde, ok, pse më ke vujnë pulsat? Ok, rruga nuk e... Pse dy? Wait one minute e programe qëtë? Pse dy rrugë? Pse dy rrugë? Për shka dhe të me zjedhe rrugën e sa? Ta një me pamje po më duket... Në pamje kjo po duket e sa këta ma... Duhet tjetë e kunder ta asa që duket. Hajde! Ja më mirë qepë. O, mutim, plus ka më checkpointin, ta dhjef shakokën. E ke moqë pointin, a move t'ka këthy rifti që të. A dhe përshë në kohë. A përshë Dima, u të e por rrugën me sytë vetë dhe të shkrejke. A fuck ju, po nuk të besoj t'ju mund. Pa, bur, pa, da një sekretat. Paramena që kje po e letu, paramena që a ka me konë në dimër. A di paramena së mro pa ka me t'këthy. What the fuck, o mund? Ta dhjefësha kukën, ta dhjefësha. E ka për maksimumin që mos me... O, mu t'i gjerë. Pa ma në zijeta kjo mos rrinë. E nga po t'gjdoj që ju kebun njërë dhe... Nuk cen! Nuk cen, mu t'i! Opa... Opa... Dividi dopa. Pusho. Okej, kryo. O, fako, formula. Kje bot. So e vlerësën verën. Ose dhe rishtë të sekundinë. Shumë bukur, përveç kaktusave çdo gjë tjetër perfekte për 10. Nën të gjysta që e prej kaktusave. Fuck off, kaktusa. Po është pema, lulja, qa me e qytë ma shumë tu që eksiston planetet i shkon e ven. Ti e trap. E di që së, anë di shka një dhe me verën. Prëngjom pak, prëngjom pak. Fuck you, fuck you. Ti jo e kom qitë për atë shkak që ko lidhje me verë. E di, ja, e s'ka lidhje me verë, e ka lidhje me shkretetinën. Po dhe, e qka kom bro pa i te po? Ato për ato e për të thonë okej, unë për këto e për të thonë, palosh. Ako. Okej, tani... Gje e këto cakë. E, nice. What the? U dërgaj. Te... Yes, në vjeshtë. Yes. U, me, shive me... Okej, me mjegull. Yes, sir. Qa mjegull, e, po duke qikur ato rabor. Këthe on verë! Qal... Qal e shike bomut? Do t'me qilu të ca. Tal trapit i mërë! Cila o? A jetë e po qe, ke po njerëse. Provu të ashtë dhe pak edhe t'i vetë. Po nuk desha me hy, nuk desha me hy. O ti mut, të rrugën e sakt. Të rrugën e sakt. Qa të të përbo? Ma, po më sy, më sy. Po kënta dhe jepësha. Po dhe i kamat. Në mes. Djathas. Edhe në mes pra, se po t'kallë zekta.
Haha, Valer, në mes, a qojmë? A qojmë se kalova për na. Qa është ju talje trapi, jam man? Respawn. Qa të të bo, pra? Respawn. Pse? O, vici këtë nuj, edhe qa ti drevan. What the fuck, që të kuptu kur gja? Atë mro, po geja. O, ta dhifsha kokën, ta dhifsha. O, kokën ta dhifsha. E po porzit edhe sveke. Jo, se po, se ka shku mija i, se kam pa me, nështë ta ka kalu syta, mos se kam pa me... Ku jene këtu, vjesht, prap. Edhe ne, po. Hyp. Një, graj, lirish. Prap troll dit, jem i sigur. Hajde. Nëra që kam fukjerët reale këtu në kreativ mutat. Te kishit përshemull edhe në anije, nëm kish zhvip shëm përshemull në ndejti. Po prapë. Et. Et. Se nuk e qkja që ka me që lundime. Kjo tal e trapi me pak fjall. Në eksterem ka me koto dhe trapi. Edhe ki mu më dhim. Se ka me të këtin level që ma përpore. Okej, ndrum skinin. Në gops kë. Fuck, po nduket e rrezikshme. Yes. Pse ula kamrës, pa shkur gjo? Se di shas ka duhet me shku. Hajde. What the fuck? Hajde. Na, të fut të vjefsha racën! Nindim, ata e për nindim a s'po t'a e pesh. Fol. Kër shkesh që atje, edhe në që s'dboni ty me këty ma. Nalë, nalë që atë. Së mërrit do t'a sa tje ma, një herë pa t'a fatin. Njerë vje vera nga dera. Dhe një lashtë. What the fuck. Okej, hajde. Are you tallik trapping with me? A nuk ka naj troll, a që ashtu rruga? Jo, sakt është. Okej. Po shkoj shumë muti, shkoj shumë. Po shio vla, fuck off. Ma të pëlqyë shumë që... Më në fund dikush e kuptoj që mund është me bëm apë shumë të bukur pa përdur trepa. As një trep se kena pa. Ja ju që kryo një mapa gjas me veni 50 trepa, kaloje dhe mapi shumë i bukur. Tu shive, vesh një murë shisa bukur ka bo, shive, vesh këtë. Kjo vetëm checkpointi edhe prape ka bo ma bukur se gjithë mapin që me bën shumica. Amo, ki që tu edhe unë me t'kallë të drejtën edhe një kumë bo ma përpora me treba. Amo, ashtë pata poti që i pate bo ato, tani ma e mësu. Opa. Qe, qëta është kryte, e kryte, qëtë nollët, nollët. Pse isha aty? O mu të kësha krymë mos t'ishe qanti. Hik, hik, rrët, rrët, drejt, rrët mut. Hik, pyrdhu, isha të kryte. Kjo është manipulim. Fuck you, gay. 2 hours later. Ade? Ade? Nalju! Nalju, putom! O, zoti, ma sa ljopja, ma vla! Në me vici, ta thash dy herë nalju. U nalja, për këceva, ma sa nej. Parë më në mop të jam, para ton e i një mëj. Nalju, në mos livret! Ade, taj. Hik ta gjypon për. U, jo! Pse jo? Fret. Pretash, pretash. Qa thotu? Vë, gjeri i fëtjen sakë, vetëm një rrugë të dërgojnë në rrugën në dukën. Mësë nësë, mësë nësë. Dije, gjdo reft, ka me të thujt një level ku ku ma përpora. Mos dal trapin të një. Atë këthem verë. Pram verë, mos i dhi ratën. Serëzisht e kam? Na. Po po t'ho? Skuth moti. Brit, mësë hinë se serëzisht këthem. Po s'mune me hec. Ta e pin indim, pret, ta e pin indim, pëthe, okej.
Jo. Kjo nuk besoj. Shkon mas rrugës. Te kjo besoj. Ose te kjo, kjo, kjo. Mo, mo! Ku shko? Në ver. Shpend. Je gay. Qysh po të duket mi jam nxit njerëzve jetën, ajde të po tash. Provo dhe të vetë që kamë. Ta vjefsha kokën ty edhe njerëzve. Dy orë më vonë ju lutem. U hakmera. Po po, dy orë më vonë takojnë na prap. 2 hours later. Okej, okay, erdhëm prap tu mas 3 orësh, ti gay muti, ta vjefsha kokën. Qa rikti. Pse po dyshoj që kjo i pari kret veç me tal trapin. Si me hy. Kret, no. Po pse te ky level që se kry do t'a dhjef shako kra, s'ke... Një mut. Hajde tani e di me kry. Nalë, nalë. Shpend. Pse mutin ekziston? Pse? Me ta nëzë jetën. Më basa ata tjerë s'kanë mujtë, ta shajtënë. Ta dhjef shako kra. Qëre, këja kohët që dhe më ma gjumë, ojë qërë qëtash. Naldo, Naldo, më s'li vret. Më s'li vret, e s'n kom. Ha. Qa është? Fuck you, mut. Mu. Gay. Fuck up. Okej, okay, ky nuk është. Ky këtu jo. Mosa i funit ka e tja zbëse tja ti funit. A im duke të, ky që thash në fillim duhet tje. O, vëdo, e prëvuve. Këtu jo, prëvo ata tje. A, po përdej sa thua ashtu nuk qe ka kjo rruga. Kjo dhe tjo. Okej. What? A mora checkpoint, lutëm të që mora checkpoint. Fuck you. S'ke vu checkpoint, s'ka mora. Jo, okej, a i te pukut ka këthi. Po. Tu te riftat. Okej, tu jam. Ej, what? Ej, unë rruga kënej. Pse shkova anej ti? Ha? Shpend? Fal, helo, helo. Rruga kënej, pse shkova anej? Ku je fut, se nuk e di. Okej, a i të e po ku je? O, zot, ku... Vë në respond, o vëta. Ta dhif shakokën. Se kuptova, vëta. Ska ka bejit. Unë thash erdha të leveli radhës. Ta dhif shako kënë ta dhif shako. Jo, ale, po do me ta të zhijetë na. Unë kujtë mu, kur e di kur ktheva mrapsh, po duke si leveli radhës. I funit zbeset tjetë, kjo duhet tjetë, kjo që thash që në fillim. Po që 2-3 herë hinë në shto? Jo, asë herë herë parë që... E ku të thej? Ba e mora checkpointin, dhja radhën e vërë. Ta, trapin ti. Po cili a i funit? Ha? Dhe tjetë një padukshëm, apo jo? Asa isa, a i funit këtë këtën pra verë, apo jo? Si di? Ti mut. A e bëj... A fuck off. Djema, nuk e di... Kjo total trapin në mu, dhe tjetë në rikti padukshëm në event. Zdi ato ju duk, bëlla mo... Apo duke të bëlla e lisa na dhe me vazhduali. Fuck you. Dhe provojt funit, dhe pëse jam i sigur që dhe më qëmë pra në verë e funit. Mos e jo. Do t'jetë në një padukshëm. Tu s'po sa hiq me. S'mune me e cicën. O nuk o kjo i hikani, nuk du me i hiq. Shvajler dhe hiq. O gej, nuk du me i nuk du me i po futë. Kjo ke funi shatat ka përqyrën se po. E di që të përqyrën të njyra që të... Oh fuck off. Veq që rësë në njyra. Fuck you. Gjakht. E që du me thang këta? LGBT o gay. What the fuck, what do you? Mësi... Subscribe, support e kreator Alking yte. Alking zyte, kjo ka shkut gabim. Oh, fuck off. Subscribe nëse dëm biskota falas. E pa ta shkru njëherë në nasen edhe që atem ka mejt nasen, fuck off. IG, shpendi, po, Instagram në aboni follow. Okej, për njështë dhe në 10, tjap... 2.5. Pse? Pse ka? Pse da këmë zhjetën? Jo, dhe të kisha dhonë...
8. Për arsye se janë shumë të shkurtër levelet, mund të kisha bë edhe më të gjata, ama për momentin bravo të qoftë ke parkour më të mirë shqiptar. Ama ta kom dhënë. Ja, aty me mapin e Gafit, e mapin që kam bërë për Gafi, në është shumë profesional edhe ai, sa me escape nga burgu. Kjo parkuri, mapit, ai mapi Gafit nuk ka parkur, është mapi ka gjitha mrena. Po kjo parkuri më i mirë shqiptar. Bravo, çoft ke bërë parkuri më i mirë shqiptar. A më vesh nisan që agorri qëllimin që ta kom zi jetën edhe bollu. Kështu që mos harroni vë like edhe subscribe edhe shpendit. Po, edhe për këtë bëjnë 3 like, edhe pse unë e di që s'ka më bë. O ka më bë 3 like, e di, keni më po. Edhe shihni në videon e radhës. Bye bye. Shkallë rrugë të bo më gatë, du mush me pare, katë për mi katë. Mus mu afroni, rrini pak më larkë, mus në detyroni me bom prak më katë. Nishtë nga të shkallë rrugë të bo më gatë, du mush me pare, katë për mi katë. Mus mu afroni, rrini pak më larkë, mus në detyroni me bom prak më katë.